Përshëndetje! Mirë se erdhët në sfidën e gatimit, dashur miq. Ja, pa ku jemi këto ditë të ftohta, po ne ju angrohim gjithmonë shpirtin me receta të bukura dhe të mrekullueshme. Receta të mrekullueshme ku i zgjedh se kush fiton Nadia jonë mrekullueshme, gjithë të mrekullueshme sot. Përshëndetje Nadia. Përshëndetje çuna. Si ti? E di sa bukur keni fol sot, më bukur se ditët e tjera. Më vërtet? Të dy. Çka kemi sot që ndryshe nga ditët e tjera? Po si duket keni ardhur me energji. Duket se ka zënë ftohtë Nadia. Nuk kanë të ftohtë të keni. Nadia, ne vemi gjithmonë me energji të mirë, me pozitivitet në maksimum, edhe kemi gjithmonë në mendje në lëvizje për receta të reja çdo ditë. Ti për shembull, duket parë ty në këtë moment më duket si një kungull, edhe një recetë plus domate plus dielli. Bëm çka. Ja pra ku jemi, si çdo ditë mund t'jeni edhe ju pjesë e sfidës gatimit, këtu te ne, mjafton të shkuani te Instagrami ose Facebook, ose mund të merrni edhe në telefon, do përzgjidheni, do keni një buxhet prej 500 lekësh, do bëni pazar dhe do vini këtu të gatuani me neve për 30 minuta receta fantastike. Shohim se si shkoi sfida dje, me thënë drejtë se mua ma eliminove Nadia. Tani ideja është që ti të fitoni 4 herë radhës i përfituar 100 mijë lekë blerë në spar, edhe unë me Irenën dje bëm morë me fitoren e parë. Doja dalë Irena të fitoje edhe sot herën e dytë. Unë mendoj që jo, sepse sot do kemi një të ftuar me vërtet shumë veçantë. Ajo do si do gatuan në shtëpi për 3 persone, se ka dhe 2 fëmijë të vegjël, por një uni me anisen për më shumë. There are days I wake up and I pinch myself. You're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm still scared. That is all a dream. 'Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. Përshëndetje, unë jam Anisa Barahoxha, jam 23 vjeç, jam nga Tirana, jam nënë e dy fëmijëve, studioj për degën ekonomik, që të merja pjesë në sfidën e gatimit, shtysi ishte nëna ime. You open up your heart, when you love someone, you make room. If you love someone, and you're not afraid to... Kjo ishte Anisa, është gati për të sfiduar Irenën, por për të njohur Irenën për ato që nuk e pa ndje, shifeni se çfarë kemi gatuar bashkë dhe si e fituam ndje sfidën. E vogël, por e shkurtër, e shkurtër po. E shpejt. Shikoni, shikoni. Përshëndetje Irene, tani me çfarë fjala? Përshëndetje. Jam ndër prem top dhe top dhe vogla, edhe ne edhe s'kemi farë nevoj me bëj zhumë si të dy tjertë. Unë do të zgjithë Verë në shkrejt, se atë kam dhe në lesë. Përshëndetje Irena! Përshëndetje! Ku është Irena, më falni? Keni pa Irenën? Nuk e di. Irena, si ndjehet sot pas fitores dje? Ndjehem shumë mirë. Ne jam shumë e lumtur që erdha përsëri. Oh yeah. Do ja pushi mendjen Nadjes edhe sot që të marrë fitoren e dytë dhe shkojmë drejt çekut. Shpresoj që po. Mos u gazoni shumë. Mos u gazoni shumë. Sepse këtu kam Anisën. Anisa, përshëndetje. Mirë se erdhe në shkollë gatimi. Si je? Si jeni, mirë, faleminderit. Si dje sot? Ke emocione? Mirë, kam shumë energji. Shumë energji. Gjëja e parë që do them, kam shumë energji. Ke shumë energji, shumë e bukur se do të energjia. Edhe do fitojmë sot patjetër. Sigurisht, sepse Anisa ka 40 ditë që ka bërë një fëmijë të mrekullueshëm. Si e ka vendosur emrin? Leon, faleminderit. Fantastik. E përshëndesim patjetër. Një punë Leonit. Po nuk ka vetëm një natë, ka dy. O mirë, ka një 40 ditë, që është i vogël. Prandaj, o do të ketë energji Anisa, o asnjëri këtu brenda. Tani nuk e di, por mendoj që do ketë sjellë produkte goxha të mira. Unë shpresoj që edhe ti gjithashtu të kesh sjellë produkte fantastike, sepse ato dihen më shumë të mira.
por sot i kam sjellë më të mira. Si thoni, ti zgjedhin pak produkte e shohim çfarë do të thotë. Unë kam të freskëta dhe të shëndetshme, se pra, si para produktet tuaja. Shumë më pëlqen. Hajde shohim Mirena se çfarë ka sjellur. Bakoj këtu, drrr, se unë duhet të shoh gjithë. Do t'i ha patjetër? Po. Okej. Vazhdoj me erzat freskëta. Okej, dy erzat janë mrekullueshme që mua pëlqejnë pafund, që është borziloku dhe trumza. Tash ajo prosciutto. Tu pasën prosciutto, çka ke marrë këtu? Për ta shohim pak. Ti pasën surprizë më duket. Kto janë patate? Ja po ja tregoj dhe unë. Mjafton mos të shkaluar buxhetin. Po deri tani është shumë lirë. Patate, di e kam pasë unë patatet. Patate, prosciutto, pak djath kaçkaval dhe... Kemi dhe mozzarella. Mozzarella. Pak ingredient po të sakë. Jo, më duket se shumë pak. Ore, faqë se do gatu një me të dy ingredient mo? Një, dy, patate, katër, pesë. Irena, tani, produktet e këtyre nuk e di, po mu nuk më duken dhe që këshu. Që të duken ty? Mirë. Mirë. Qovën qa produkt ishte kësia ti? Kam se më mirë. Se t'je ciklet? Më mirë. Qovën ka patate tona. Kam sjell patate. Edhe ti patate. Duken nënet e shtëpisë. Ka vetëm patate këtu. Ingredienti ku është patate kur shkojmë në pazar. O tani patate janë të lira me 5 lekë që japim neve. Po, limon. Do blet. Trumz, okay. Urdhër, kemi shumë si për të gatuar. Rozmarin. E li patate. Sigurisht. Stoj mirë çeko. Vez? Kam sjell vez. Gja një ingredient plus. Pak nisështë. Nisështë e kemi produkt bas, po s'ka problem, edhe vez gjithashtu. Kështë me nisë budjeti kotë. Pancet, qa e është e tjetër mu? Aquke. Pancet edhe... Tani, kësë e produkte më të mira, më se. Mozzarella, po. Kemi patatë dhe mozzarella. Tani, basit kemi patatët një. E mozzarella dy. Erzat dhe. Kasi e vez. Kim kemi prosciutto, nuk kam pancet. Apo unë kam edhe qukët. Po ne kemi dhe vizë. Pa timoni dhe pak kom shqit këtej, një kokër vezë do në duhet, sepse e kam ideuar recetën. Tani, më falë, që kemi kam mu vezët, kur realisht neve kemi produkt bazët dhe kemi dhe në frigorifer? Po thashë, mos e a gjithë njët. Si është e shpreja, pullet e tjetët janë më të mirat. Apo jo? Jo, bari kom shqit. Jo, është qështë. Pulla botës është ma e majme. Ah, bravo, Nadja. Evo, kush mos t'i di më mjesë në atë të shprejë të bukura. Irena, nuk e di e keni bon pazarin bashkë, keni randa korë zot, po unë nuk e di fare sa duke atua e ti, mendove në gjithë? Unë e mendova, sepse, si që kemi thënë gjithmonë, kemi ingredientet bazë, ne do shtojmë vetëm mjellin anisa, mjell edhe pak maja, maja birre, sepse do bëjmë disa, unë do i quaj bomba, bomba me patate. Do më thonë, do fryen si tullumbac, do i mbushim plop me mozzarella Nuk e di që bo me të bo kjo bo. Pun patatesh, ma kemi ja qanë patate, në një patate në barkë. Ne ka përshkuja në atë jemi mësume të orë. Pa, pa. Mos e përbejti shumë, e se nuk e që gjithë mirë. Ti që do bëjmë neve? Nadja, ki provu në jërë këshu... Në i një të ngrofët, mos e shftohë. O të ngrofët, mos e bëjmë neve të ngrofët, që këti. Ki provu në jërë këshu shish kebab patatesh? Vetëm e patate, pa mishë pa gjë. Po mishën e kemi, po do e fuzim me në gëmbrumi. Do e bërë si punë qofte me ato shkupit e shish kebabit. A shumë banë të zërqme. Do bëjmë një recetë fantastike. Por, mos arroni, se keni vetëm 30 minuta. Mirë, se keni 30 minuta. Ne kemi përgjë të bojën, Anisën e kam shumë formë, plot energji. Prandaj, give me 5 Anisa, ne jemi gati. Nga e kemi Anisën? Unë jam nga Peza. Peza, Tiranës? Pa. Që ke pezake? Pezake, dhe pezake. Që ke Tiranëse me? Ska që arëdeve të ka Durësin, të ka të imë recetër mija. Si Tiranëse me një atjetën, ka diçka si nuk shkonë të brënda. Tirana me Durësin, janë afer Tirana me Durësin. Afer detit, afer mretit. E, të vërtet, Nadja. Mjaf me lajkat, se tani jemi sfit, e? Prandaj, më e rep, edhe më e përqëndruar. Kemi 30 minuta ko për të bërë receta fantastike, nuk e di se sa të njajnë sot njënë me tjetërën, por nuk e di. Neve do bëjmë diska shumë të mirë. Ju në qëra fjallë, që do bëni se mua ma zbërthujet recetën time. Po sa është përshish kebab patatesh. A, po, është të vërtet. Të me thonë, do këtë vetëm formën, se ideja do jetë komplet tjetër. Edhe me që Irena ishe njëshe për të grirë gjëra dje, sot do grish aquge, pancet, limon, do bëjmë dhe majoneze, do bëjmë shumë gjëra. Do në dalë 30 minuta. Po pa tjetër. Juve du dalë 30 minuta. Ne, ajke një zinë që kemi, jo 30, po dhe 15 minuta në dalin. Pip, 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 pip. Hajde. Hajde, hajde, vazhdojmë. Jemi. Gati. Okej. Anisa e gati? Pa tjetër. Anisa e gati? Vazhdova. Gati. Gati, një lindur gati, shumë bukur. Vazhdova, Anisa. Anisa, o përëndim, bani Anisa. Tani, Irena.
Gjere për fund, merë dhe ca tasa, duhet me zi patatet me shpeci maksimale. Pra, si shta dhe alpje dhe ne dhe bëm një të një, Anisa. Do shumë patatet dhe duhet zi direkt. Po tasa, ku ti marrë apo? Ja, si gjej unë. Oke, me e që tasa. Dhe bëqej Rena, sepse mori direkt e qiruzin e patatet, sa duhet zi, sa po duhet qirojnë për para. Shqive pak që ka Anisa ndorë. Dhe qiruzin dhe një patatet, shumë bukur. Do më qirojnë që dhe të mjëm dhe si që ke shpej. Sfida e patateve sot. Ta. Anisa, patatja më ndojë që është një këtë gjenë bazë ti që këtë të mjë të vetjet, apo jo? Qa bënë me patatet përveç suprave, kure, sepse këto gjërën për qenë fëmijëve të vegjël. I kam bërë kështu si petula, kupton? Si petula? Po, rrethore dhe i kam bërë me djathë brënda. Brava. Pa tjetër, për fëmijë të shumë e mirë besoj. Sa to i marë një nga një, kupton? Duke se jam bërë mirë dhe mund për qenë. Janë shumë shumë gjëra. Shumë bërë. Ti bëjmë dhe një dit tjetër. Pa tjetër. Do qërëm pjesën e patateve. Do i zim patatet dhe gjithashtu me këtë makinerin këtu do të shkëm distribuim dhe bëm brumin e petullave ose të bombave, si që thash më parë. Dhe pas ta gjithë të kemë hapa sabin, bushen e gjithë shka dhe pjekin, se përse do i skuqim me vaj. Munda e qëjmë recetën tua e recetë shpërthryse, ose fushkryse. Shumë bugur. Kemi edhe pjesën e aqugëve, Nadja, që shpërqenë aqugët. Shumë. Se s'kam ku da fusë pak në i gotë verë sot kërë nëzitë. Po e tu, mos ma jepa që ma jepë originalti. Po ta jepë originalti, që ke? Që ke ti? Do grime dhe qugët, do grime dhe pancetën, e qiro dhe patatët. Kemi dhe ujnë, do të vendosë për të valuar shpetë shpetë. Verën dhe ma japë Irena që të marim me të mirë. Oke, Irena, dhe të lakë. Po, të kushë, se da më sova shien. Tani, sot dolme shumë mirë, me verën e guqe. Sot, po, më duke dhe mua, jemi pak një dozë më tepër. Sot më duke që kemi sfit mes dy nënash, sepse të dyja kanë fëmijë të vegjël, dhe janë pëthueset përgatitur, asaj përket produkteve bazë që bajnë pëthueset çdo ditë në shtëpi. Jo, vetëm aki në dritë, po shisa të bukura që janë, të dyja bjonde, të dyja bukuroshe, të dyja të shkata. Nadja, ne i kompliment për neve. Po, ju e s'ka gajtë, ju i këni marë me shumicë komplimentat e mija. Faleminderit, Nadja. Grazie, grazie, Nadja. Anisa, unë e kuptoj se ti në shpi vendos në vjesë dhe dakët e ke gati, por të du i presin kubike. Oke, në regu. Kupike ose feta-feta pa kërënësi kasë, edhe juve do i zini patatët dhe pëjo. Sigurisht. Edhe neve do i zini, po neve do i bëjnë kubike shumë dhe vogle i rena. Por, mos aronë edhe juve që në ndisht një nga shpia, kur zini patatët, shtoni kripke uj. Tani, hapin mudhiri, du. Hapu, hapu. Pra, Anisa, ti ka tuash do t'i the. Ta. Si është ndryshimi jetës të ndë, sepse jetë dhe studente. Ta. Prandaj... Tani do përkushtosh edhe familjes, normalisht. Ideja është unë më shumë merë me fëmijët se sa me shkollën, tani, për tani. Se duke pasur se ke një fëmijë 20 ditë, normalisht do merësh pa tjetër me fëmijën, më shumë. Por ja dalë shumë mirë, po. Ka mamin tim në dim, ajo do më thënë është të përkryer, pa tjetër. Që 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 kemi mamat një atër, të shtë gjërë që... Ne du të mështetemi, tonk, mamit. A, ty të shkëmi. Pa tjetër. Mami të lutë. Mami, pa ju lutë fare, mami. Dhe, jo, e kam shumë të mirë, me të vërtet më ndimon me të dy fëmijët shumë. Meroni, meroni ju me mua besë, neve i marun për tate tu. Edhe ne imbaruam. Bravo, Irena. Ne punoj me duar, nuk punoj me gojë. Që që... Të shi, brava, Anisa. Ja, një peza. Kërë duke të direk, tank, tank. Jop, jop, peza. Përgjigjen shpet, peza. Bra. Aaa, fillu me të që në gjithë me kuaj një tjede, në? Pash, në pash. I pepi. Pra, edhe pa krip gjithë mund të uj. Ho, pra. Këto ti, është u. Bravo, bravo, beqe se shiko Irene një thash tje, do marrë shtrumë zënë do jeshtë gjithë një nga një do i grish, edhe filloj gja, marroj patate, s'kam nevoj t'i them mu asi gjë. Bravo. Do marrë shtë një mëse. Se përse po shikon vjera, për ti nuk e marrë koma vesh. Do t'koj figur të një. Këtë ka ardhur, ajo ka ardhur të sfidoj, dhe i në 4 sfida do t'i bëj Irena këtu. He, Irena? 4 sfida? Po bo me bot 4, ta mund t'fitoj. Po, mund t'fitoj. Shumë bugur. Se mund t'fitoj. Më qenë, më duke shurtarje kam? Me shëra fjalla për vjerën, ti si ke marrë dënje, Danisa? Shumë të mira, edhe ato e kam të mrekullushme. Edhe që se kjetë qëtë, du të thosh shumë të mira, se për ndryshme... Jo, jo, e kam e të vërtet të mira. Do një herë madje kur nuk kam kohë që të bëjë supra, këshu se jam... Shumë e zënë, shumë e angazuar. Jam shumë e zënë, pa tjetër me fëmin, qanë normalisht, se është i vogël, e ka ditën natë, natën ditë. Edhe ideja është, iki gjithmon të ka jo, i them, ke bërë supë, na bëndu një supë, ta mërë me vete për të shpia ime, më ndimon shumë. Shumë fantastike, është një ndime madhe, që në mos për fitë e vegje, sepse
si shtetet ti vet. Gjithë natën qajnë, gjithë ditën qajnë. Sa që kush ishte opcioni tjetër. Prandaj shumë bukur të kemi patate kubike, do grim pjesën e erëzave, do zim patatet, por pancetën, ku kemi lënë pancetën Lorena? A kemi të mrapa? Do të me gri pak fare më të hollë, do të me skuq në tigana dhe do bëjmë një brum fantastik. Pastaj Nadia, a di pse quajmë shish kebab? Se kemi këto. Shkopitë shish kebabit. Edhe brumin e patateve do e vendosim këtu me mozzarella edhe do shkojmë skuqim në vaj me galet me gjona dalin fantastike. Tu ndërko, ne kemi marrë mora sapo mora dhe majan, sepse si që thatë dëbëm këto bomba që do fryre në vaj. Prandaj, majan është rëndësishme që ta zbusin pak në ujë të vakët, me që keni ujë në patate, pse jo mos ta përdorni? Kujdes se do na jesh nerë, mantu. Kujdes se do na jesh nerë, do t'i rena me zotë dhe ullët, a ke frikë se thot në i gjoha, mos e vetë menë, se kërëja mund këtu, të mërë vetë. Pak faja, po për tasin e vogër tu. Do na jesh nerë, mantu bomba. Sepse dua të ikin në shtëpi sot, kështu që. Vallaj nuk je vetë një. Tani, ju keni lënë të dy bashkëshortët në shtëpi. Le të bëjnë ato jetën tuaj, që thotë të marrin fëmijën, të ndrojnë panolinin. Pa më ishte nisi po gatuni këtu, po gatuni ato në shtëpi. Është tepër kjo, është tepër. Është tepër, nuk bën asgjë. Për bashkëshortin tim është tepër, domethënë. Çfarë, domethënë vjen ke shtëpia mbas punës te divani bam. Jo. Më ndihmon, më ndihmon me gjërat e tjera. Mama gatuan vjerra. E, po ti je me fati, nuk janë gjitha me fati si punë jote. Ka dhe nga ato që i vjera di helmatisin ke kosi. Që e historie që ndodhi. E ka shumë pasion nga timin. E, po kjo garanci. Edhe ju simpatizon shumë. Gjdo ditë emisionin i pëlqen shumë. Ti gatun vjera të receta që gatujmë neve kësë fitë e gatimit? Po. I dalin të mamë si që neve? Jo fix, po përpishet. Ba, që se nuk që e bën me nerva, nuk i dalin mirë. Me qënë se jemi ke vjera, të ndesha ti përshëndes vjera të dyja gocave që kemi. Të dyja Nadia, përshëndesim vjera të gjithë Shqipërisë. Të gjithë Shqipërisëm. Përshëndesim. Në fakt vjera ime nuk e din fare që jam këtu dhe do të qëtite. Ajo, jo me të vërtet, ajo i shef shumë këto emisionet e gatimit, i ka shumë qefe dhe vazhdoni bën në shpi, kupton? Po një gjell e qanë, mund të quaj gjell apo supë, bën një gjell me thërime. Me thërime. Po, e bën shumë të mirë, që nuk e kam suar dot se si e bën. E kam pytur disa herë, ma ka treguar, po nuk e kam bërë dot, është shumë shumë e mirë. Me thërime buke? Me thërime, po, me thërime buke. Wow, fantastike. Bëhet shumë e mirë i herë dhe mudra. Ok, rranë tjetër do vi vjera. Apliko ti për vjera, që të dhuj i gjo dhe si dhe këtu, që da provojmë dhe recetën. Jo, të si dhe recetën, ta bëj unë. Marim dhe e grim shumë imet, sepse këto na duen të plota për të skuqë pancetën bashkë me hudrën. Por, dy thërpi hudrën, do i qërojmë dhe do i grim bashkë me erdat. Okej? Sa mrapa jeni ju, Irena? Valaj, me thotë e drejtë dhe në thëmë dhe vetë, jam shumë mrapa. A ka mundësi ta kemë edhe unë një vaj, se më ki marrë shizën e vaj? Unë dërko po jetë mjellin. Ju, ga shpia peshoni gjithmonë, për 400 gram patate, duhet 200 gram mjell, e? Sepse ne, duke gatuar shdo dite, kemi këshu në mëndje. Se jemi mrapa në, kemi shumë. Dhe, jo, jemi mrapa, Irena, jemi shumë mrapa, po më mjë mos të themi. Prandaj, edhe jedhim, krypën direkt. Unë besoj se e kemi ta mam. Po, super. Edhe ato do i grim të ola, do i vendosim të dhe brumi. Si ishte kështu? Sa nuk këtë zgishtet. Këto po e lë për të... Për zbukurim. Për zbukurimin e pjatës. Brava. Duke që e ndjek këtë sfide negativit, e? Jo, jam e pasenuar. E pasenuar, brava. Për qenë. Shusha. Nuk e ndjek këni pa Irene, thika maj madhe që Irene, në shishë i blu gjitha këto erzat. Plur fare, grisa më tim të asetim e të shikim brumi. Bravo. Se dje kemi gatuar një puret patate super, apo jo, Nalja? Super, edhe sot patate të qajnë në lopë. Pra da e fituat, dje. Por, si shtam më parë për punën e vezve, unë përqe vezve të mija, nuk e duat tuaj fare, pra ndaj do martë mijat. Më më falë vezve, njësoj kemi. Ajo, unë i kam më të mija, se kam e omega 3. Ti e kemi omega 3, po unë saj rade kam marë me taljen më, sepse duhet medium. Medium i kam dhe unë. Kë është problemi? Pra, një do vetëm një kokër vezë dhe brumi, se nga bëjë sa me elastik edhe bëjë sa me kompakt brumi. I paska dhe bardha. Bravo, bravo, jepi. Po jep. Do shkopin dhe erdheve, mos i përdoni, dhe me dojnë, ose mund t'i përdoni një ke pjeset e bujlonave, apo gjërat që do filtrojnë në fund, që që i ruajmë se base mund nga duen, edhe kë receta e nesërme, nuk i djetë, se kush do jetë, Irena apo Anisa, pa kërënësi ka, i ruajmë, hupa! Anisa, si ke eksperiencët me brumrat? Hupa! Nuk i pëlqej shumë. Si pëlqej shumë brumrat? Por me patate, besoj se... Me patate është shumë e letë. Pa.
normalisht sugjerohet mos ta tekalojmë, qoftë në dy vakte gjatë ditës, do konsumoni vetëm 100 gram, si o pasta ose bukë, se për ndryshe tekalojmë edhe trupi bën më shumë vështirësi për ta tretur. Metabolizmi nuk e tretë mirë. Okej, unë këto e kam gati. Hidhe këtu brenda ke brumit, të bëjmë një brumë sa më të këndshëm edhe sa më të me aromë sa më të mirë. Vaj Irena, e që gritë to, erëtët Irena i qa me lotë. Do krisha dhe këto dy selpinte hudrës bashkë, se do i vendosin ke brumi, dërsa këte hudrë tjetër do i presin për gjysëm, ke vaj edhe do i hedhin paqetet. Si kini patatet ju, se këto patatet mija nuk më duke se janë formë. Janë apo nuk janë? Thashon, mos i prej me feta, ti prej me feta. Mos është gradacioni? Gradacioni kemi më regu. Dhe në sopën në maksimum, edhe panceta, mos aroni, ka nevoj për një vaj shumë të ngrot, edhe për erza që të marri shumë shieta. Atër, unë të vazhdojmë me këto? Mos të umbim në kohë? Ne të vazhdojmë. Pra, kërë të ndajtë me dy pjesë. Një, të bëjmë pjesën e brumit, dy, mbushja, se mund të merin edhe me mbushjen. Pasaj, në fund fare, të bëjmë një krem me borzilok. Themi pesto, pesto genoveze, por me i letë, sepse përdojmë vetëm pak djatë të grirë edhe gjithashtu gjetët e borzilokut. Bëni pesto sa dhe doni ju, se unë Irena të bëjmë një majë. Aja, se më shpome me pikë. Aja, të bëjmë një majonese super. U të shqyqa, rezikova gjishtin. Nadja, për pak që do mi gjishtin. Për pak, po. Irena, a që vogël me të hejtë gjishtin të jalë që? Ba. U të shi... Qëllon, ka dhën armë të ndërë. Armë të ndërë, 20 metrë thikë. Por e të gjulli trumë se që plasarit, është gati vaj. Më qëra fjallë, s'kam hapa koma panqetën, kulla është panqetën. Up, dhe me hapa panqetën dhe me skush të një direkte. Uale, e ndjen aromën, Nadja. E ndjeva. Au, të ndërko, që ju thash, majën e birës, jo majën e birës, dhe bëni me pakuaj të vakët, sepse e je funksionalitetin direkte. Dhe do presim vetëm patate që ta bëjmë këtë brumin me kokriza dhe pasen në fund fare dhe jetim majan. Panqeta nuk ka nevoj as për krip, as për piper, sepse shumë e shish me vetë, ashtë të gjunume, i ka gjitha dhe mirat, por për qëfar ka nevoj, Nadja, kur skuqet pjesa partën e vjamit. E dojnë qik verë. E dojnë qik verë të bardë, më shuri, e? E dojnë qik verë të bardë. E gjitha ku me afut verën, sot. Anisa, eja Anisa, se më përqeve pjesa që nuk e të reguar vjerës dhe sigurisht po të shikon në këto rast, në këto qaste. Pa? Dhe, qap do me ndoj, si pas te e, në këto moment? Osa të mje pas kam nusen. Osa të mje pas kam nusen, ma knaqi djalin me gatime. Gjithmonë e fjallat e nënave, për fmitë ti. Jo për ty, po për djalin. Për djalin. Pa para, tëri. Pse jo, edhe mua bëhet qefi për djalin. Sigurisht që po. I grive erza shumë bukur, panqeta po skuqet, patate po zjet, do marrë, se të filetot e qumive, edhe do t'i grish bashk me erzat. Po i herë grih këshu veçmas, edhe pasaj do i bashkoj me erzat. Mi aftojnë vetëm 4 fileto të qukës, e kjo është paketimi më i vogël që mund të gjeni që shpenzoni pak para, por mos i përdojnë të gjitha se janë shumë të kripura, duhet thjesht 4 fileto të qukë për 4 persona. Anisa, tani, duhet prejsin kubike këto, pesën e bëjmë fund fare, këta duhet në fund, që të risa meshin, këto duhet bëjmë kubike dhe duhet i marrinën shumë mjetë të një tasë, që mund t'ja marrin këtyre, po mos i thëj gjë. Dhe majhë me një tas, edhe dhe edhe në brenda, pak krip, pak piper, vaj dhe rigon. Irena, hapu pak, se du një helë verë këtu. Shqiru. U të qyqë. Bravo. Se laga dhe shish kebabin. Bo se përgoni të shpije, se mund të rezikoni të diqin shpin. Si da mos, dhe se keni ato spirator dhe vegjel, mos e bëni këtë gjozë, do marri sfungjeri, flak, dhe do qoni gjithë palatin në ajer. Pa do nevoj fare për gatuar bombat e dritit. Gjithë si neve jemi super gati këtu. Do meremi me thyrën e vezve, por shikoni pak publicitet edhe mëndroni kanal. Mëndroni kanal tani vjen me bukra recetës, e? Opa! Ja po ko jemi këtu bashkë me Anisën e mrekullueshme. Je bërë kështu si makineria, Anisa, e? Pa tjetër, shpite shpeto. Dhe patatit kemi gati, normalisht. Do të qëmë t'i bashkojmë të brumi. E pu ju sot që është presh me bomba, me makineri, me gjona. Jemi në komotemë. Si ka krijeta? Ju ishit me flakër rëra. Tu kemi dhe panqetër super që kemi skuqo, ka marrë një aromë. E ndjeti aromën e derit, e?
Ndjem, Ka mbot keqe unë që mboni çdo ditë patate. E po, patatet më të shijshme që kam provuar edhe një herë, apo jo Nadia? Po patate është edhe bukë edhe gjell, kështu që do të bëjmë. Brava. Ole, do të kollu pa nga vjami tepërt, sepse do të bashkojmë me brumin e patateve që janë tashmë të zjera. Okej. Dhe na kalun ato ndej o Irena. Ne kalum, ne ecim përpara. Është mirë kjo? Pra, ja ku brumin, tani perfekte. Normalisht, do të shtojmë edhe pjesën e majas. Prandaj. Tani, bëjmë diçka. Do i shtyvim patatet në. Pastaj. Yes. Heqim fare këtë pjesën e talierit. Dhe punojmë aty direkt me... Me brume. Jo për gjopë, kemi gati dhe ne me patatet e shi. Irina, marim shtypse në patateve që e kanë ato. Ma jep shtypse në shpejt. Hup, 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 spektakël me erza, me gjora, me pancet, me mozzarella, o zotë si do dali, se i mirë. Tani, të pjesa brumit, zakonisht ka dhe patatet vjetra, patatet treja, vajt nga tipi. Qovë se janë ato treja, base do ju marrë më shumë mjëllë, pas nga ishtojnë i pak farë më shumë, që do bëmë dhe ne, dhe ishtojnë pak farë mjëllë më shumë. Ta marrë të, në regullë. Pandaj, ja u kemi mjëllin, ja u kemi mjëllin, tasin i rena, ishtojnë gjitha. Edhe po mërë me mozzarella. Tani, këtë tasi ku përshkojmë dhe shqypim patatet, do shtojmë erzat me cukë që ka kri Irena, edhe pancetën, shumë rëndësishme, dhe bëjmë një bromë super fantastik. E kanë që Jona? Po, me shtrim, duke se po na marrin i det. Absolutisht jo, se të ne kemi me të mirë, ne kemi maja, do e frimë si bomë. Okej. Pam. Atëherë, si ke mardënjët me masajet? Mirë i kam. Okej, atëherë, masajet pak brumin, se aty duket një person që i bërë masajet mirë, të brumin. Nadje dhe shumë mirë se gjitha do peta bërë e ku që janë bërë gjithën e saj. Pa, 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 pa. E, Irena, ja ka marrë doren, ato gjëra që i pëzohat, dje, ati se i bojtë, pam, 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 pam. E ma qinoj duke nga tu patate shdo dita në nga durësi. Oke, kuptova, nuk kjenge mirë me masajet, të Anisa. Të fitoj dhe sot, Irena, të fitoj dhe sot, Irena, besoj se do bët guxinjere. Do bët guxinjere? Shumë e mirë. Ta shikojt, sepse ne nuk e ka të tjesht ajo me në të dy bashkë. Tani, zakonisht, artistat bëhen guxinjerat, parrukjerat nuk e di. Artiste është? Ja, shikoni Nadje, për shemo, Nadje s'ka të problemi, se ka parruke. Bëjë që ka se e flok dhe vetë. Moni, në gjithë këtë orligje, thot Nadja. Po jo, më jo, se bëjë që ka. Nadja, tani, si të funksionoj këtu? Të të bëjmë një brumë edhe të mozzarellën. Thjesht do i vendosim këtu ke shkopi, pak të unë në mes, edhe do i vendosim gjithë brumin sipër, dhe pasaj do shkemi e shkuqim. Unë besoj se duhet e shkuqim, aklaj të shofim, s'kemi bëndo njerë këshu. Qa duhet, Anisa, qa duhet? Aklaj të ashtë, aklaj, të i ullë e veta, asaj gjës. Asaj gjës, përse ka peza, këshu e thonë aklaj. Ashtu i thonë, keramësit ashtu i thonë, aklaj. Oke, i ke mere aklaj. Aklaj. Irena, tani ishtojmë të një setin që ke sjedhur, por të ishtojmë edhe pak mjell, që kemi produkte bazë, edhe gjithashtu një kokërvez e do brumin brenda pa tjetër. Por sa tëftojmë pak patatët. Ta shenisa, masajët e bërëm, se nuk ishe apme për masajët. E kuptoj edhe burin tëtë në këtë moment, pa ne vjetë e divani flejgjumë direkt. Pashtoj, Irena, jepi, jepi, shumë e përzije mirë, të ishtojmë edhe i kokërvez të një brenda, shumë rëndësishme, vetë një. Do t'i bërë në minë. I pas ta të lëvisë shumë. Nuk e kam në shpikë shtu. Nuk e kam në shpikë shtu. Do t'a hapë një më shumë se 4 mm vetën, e? Oke. Sa mm ishte? Me një vizore! Sa dojë të thoja, me një vizore. Pak fare mjëllë sipër dhe pak fare mjëllë dhe po. Që për dyshën gjitet. Hopla. Mos arrojmë edhe këtej, do vendosim vaj për të skuqur, ju kini skuqe. Po, siguri që po, edhe kemi vendosur gjatë publicitetit dhe kemi lënë aty, dal nga dal, që po ngrohet. Irena më duke se puna kopjojnë. Nuk e ti, po nuk e shumë lumëtur Irene ma të brumën e patatëve. Ka faj, sa që fort brumën, duhet fort të përzish.
Anisa. Po, mendoj se është mjaftueshëm. Tani çfarë do bën? Ti që je një vajzë shumë inteligjente. Okej. Kemi dy forma. Juhu. Çfarë dy forma do thuash? Formën e madhe tek blumi. Do të shtosh diçka tjetër. Ndërsa me këtë formën e vogël, mendoj të presim proshutën. Brava. Të thash, prandaj tash je shumë inteligjente. Bravo. Okej. Do ta hapim më shumë petë, prandaj e hapim më të hollë. Hopa! Ora, do vi mas milimetra, nëse e me bagën e më milimetra të mamë. Te ke brumi patatën e, ke brumi e jo, në bëhet fjalli, shojmë edhe pancetën e skuqër, jep Irena përzisë sa më fort, edhe pasaj të shkojmë e bëjmë pjesën e buk, vez, galet, që shumë rëndësishme, eh? Pa. Yeah! Hopa! Jo. Tu bëjmë të rrëtë atak, por unë do të sugjero, je shumë inteligente, por nuk bën shumë... Bëllëk. Kursime, kursime të bëndë, që t'i vej sa ma hapë, që t'i eshe pak edhe pak gjirokastrite në shpi, prandaj. Jo, në shpi ashtu do t'i bëja pa tjetër, po mendova këtu rrepullimin e pjatës, të ishte diska më fine. Po, e kuptoj, po mund të bëjt edhe më fine edhe duke bërë... U nuk e di, u ka fidhu mjë një këtu ke rruga, ke vendi juaj. I panem gjithë, pra, i bëm rrathatakët. Prandaj, ti të bësh për shutë me këtë voglë. A ke... Irena, kujtoj se ke marutje? Jo. Një do mishtu mjedhë pak, edhe vazhdoj përzirë, po. Fuqishëm fare, sepse po në ikën kohës kemi më kohë fare, të bëjmë dhe me nëzën. Okej, okej. Hop, hop, hop. Edhe vezët, ju keni galet për të bërë. Jo. Se ka do në kopju, pra. Nadja, tani sot e sfida e shumë e vështirë, sepse patate këtej, patate andej, tani kush ka patatet më të mira i bje? Po shikshu i bje mor, jo, po ato shkopat e tuja ma prishin menja se shpa bërë. Aaa, pejt pejt, se të bërë shishke babi Gjona. Pa, ma dhejnë driti se qka ndi. Kjo nuk zbut vetëm petat. Ja. Nuk limon presjoni. Pra da, kemi vezet, tu të mjerë, krit piper, tja marim diri se ka mo afer. Mi të mjërën të rrenë. Dhe që putët gjire të kushin tonë. Tani, më falë, këte e ka më afer, ande e ka më largë. Irena, u lodhëm duke. Anisa e pranon gjithë shka. Mbaraj bateria. Tani, nuk e di, ti Anisen po e trajton shumë mirë. Unë shkretën e vendote për të grierëza, për të përzi brumin. Për të galohë, sepse... Imbarova, imbarova ato punë. Qdo dit ka një sfit të të mërëse në shpitë. Për 2 fëmijë të vegjel, që njëri sa po është 20 ditë, thamë. Bajzën e ka 2 vjeqare, 2 vjeq. Prandaj, nuk është e letë, mendoj, e? Nëjnë drito. Si e ka njësa, njësa një fejtë në rajë bëjnë. E ka një në prullë të madhe. Dështë është gjë mësë. Êshtë një tërmundim shumë i bukur. Ashtu është. E adhuroj. Ashtu është. Brava. Bje se përzi unë. Ashtë që qërë. Se të një t'ju lodhe, ashtë që qërë dhe. Se ka Po, nuk duriva edhe ato unë? Hapta, vendosim dy feta. Nësë mi vendosë shumë të gjitura, se dua që ti vej dhe pjesa fërtetitare. Po, një pyke ju diskuqni, po pagalet, pagalet. Pa ne quen bomba, se fryen vetë. Se maja aja... Po, ma më shpërthej mrena ke vaj bombat. Tani, veja te minutajin fix. Dhe, po ja forem këtyre kundështarve tjenu tani. Pa tjetër, sa më shumë andej, se unë isha e vogër. Ti e vogër, nuk ja përvodon gjithve. Prandaj, vendosim edhe disa gjethe të borzilokut, të brumi, sepse jep një aromë dhe një freskim me vërte shumë këndshme. Bravo, Irena, i ke qajt gjysmen, po s'ka problem. Tani, duhet marrë brumi, duhet hapet brumi ke pjesa e dorës. Shiga, edhe do mblidhe... Vete qarë, nuk e qava unë. Vete qarë? Pa. Nadja? Qa pa bëkshua ma? E, mo qa, paricetet do provoj shtit e një. Patate ke. Po duhet, duhet shumë e trash. Të mbyllja. I ndriti i ka bërë si bomba, kjo i ka bërë të sërgjatshme. Të mbyllja, mos hafë shumë të mbyllja, do përdojnë pak fare uaj. Pra syrë që të në gjithet mirë bomba dhe mos në shpërthejnë vaj. Po ti e eksperte për këto bomba. Më duhet një piru. E si ku që i ka pezat i mos i ka fushkruja? Më duhet një piru. Keqë dje me fushkrujën. Qa kështë një me fushkruje, no? Ato janë famosë për plasjet, me fitila. Aftu është e për qendra. Irena, meri shpete shpete, s'kemi kohë fare, du të boka letë, në kaloha ndejt, në adhe mjedhin. Izi për ju, për vetën tuaj, se unë këtu me Anisën për bëjmë spektakl. Po s'bëni shumë spektakl, se edhe bomba dhe spektakl. Ravioli, bomba dhe Anisa. Tani, unë përvendosim djekë skuqe. Êshtë rëndësishme që skuqe të bëhet me një vaj 150 gradë, një më shumë, ose për ndryshe do na digje dhe nuk shkrije djathin brënda, okej? Në regu. Êshtë mirë. Perfekt.
Ani. Ja që po pryet si bomba. Tani, këtu, në vez, pasaj këtu. Yes. Tani, kjo recele është shumë e vështirë, Nadja, sepse brumi është shumë delikatë, nuk mund të forcojmë më shumë se ç'duhet. Edhe, që ndohë? Mund të prishet duke u bërë, ka me menduar bëje delikatë, sepse edhe mozzarella ka jetë delikatesë më shumë. Hop, hop, hop. Ku do t'i vendos? Tani, hedhim pak më shumë produkt, i bëjmë akoma më të ashtu. Pa t'i vendos. Vogla, por më të plota brënda. Shikoni që njërët të artarë majnë, dhe majaja fryet dhe merë me vërte një aromë të këndë. Vendosi këtu. Nadja, si që këmë të bomba të ti? E, pra, isha asë të plasë në njërë këtu, ma. Nuk e di bomba të ty, po unë fjellova skuqet. Jo, përgjë, përgjë, edhe nga kruja. Shpejta nisa, Fryen si tu në baca vetë. Por të da shikoni pasaj brënda që shkrije gjitha i djathi dhe del me vërte e mërkullueshme. Juhu! Shikoni këto shkopi që dali një ashtë vaj. Sepse janë këto mrena, kemi me bërë dhe majonezen. Pra ndaj 4-5 shkopi maksimumi do dalin. Majonezen nuk e dje do ja dalë për 2 minuta. Po, mund ja dalë, mund ja dalë. Tak, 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 tak. Dërko, bëjmë edhe në pjesën e pestos. Në duhet një gotë, si që tash më përpara, që e kemi këtu gotën, ose e kishim këtu gotën, rabisur. Pse në kemë marrë gotën? Se kush gotë? Dhe e pata të du një gotë. Ja ku është një gotë. Ta mora këtë të dhejtë. Kame! E, duhet edhe hija të njërë. Kof, kof. Opa! Edhe një të fundit. Vaj, Irena! Jepi gaz! Bravo, Irena. Jemi shumë vonë. Ja more dorën, Irena. Ja me naftë. Ja more dorën. Dhe bo super. Si, për këdhejl ka ato më bë. Anisa, si me ndonë, të gjenjë të bomba. Me dashuri. Që njësa të shishme të bë. Pa. Jo të shishme, super. Do adhe unë pa tjetër. Super. Do adhe unë pa tjetër. Do adhe ti, normal që do adhe ti, dhe do t'ja për dy me vete për Lionin dhe vajzën e vogël, okej? Pa. Se Lionin, mi e sigur që do i përqejt dhe ta hajde nga dritarja të plasi, pa. Si fishek zjarë. O, la. Indrito, një pytje kam, do mjavesh dy gjedhe burzilok për Anisa, hiqë gjithë të shpetë e shpetë, se unë po pjekë të bombat e vogla tu. Për majonezën e duhet gota, mikseri, një kokër vez, pak fare limon, kripë dhe piper edhe vaj kikiriku, që da bëjmë super, super shpetë. Sepse, për në mëron koha, kam vetëm një minutë edhe duhet bëjmë për një minutë. Ja, një kokër vez, thjesht. Nuk për gjemë o zërin Irenës, që ka ndodhë? Tani, neve këtu po punojmë. Po nëzitojmë, po nëzitojmë. Që i këshimi pak sa bukur që janë, o Irena, kontroloj pak. Na duhet edhe pak letër. Ku kemi letër këtu? Na dhe fejnë vërtetë, ma o dy vajtë za për shpi. Të përgatitura. Lunë familje që i kanë. Parove, lajtur, se jemi vonë. Hire parë që po vuaj për minutajin. Op, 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 ja, sa bukur janë, Nadja. Shku është ku mesh me mua të e përpara. Shqyqa si e ke bërë, si akullore, me majtë. Si akullore, dhëtë. Ke majonezja të një, kri piper edhe lëngu në limonit, të një shpet e shpet, me këto marove, hiqi fare. Pa. Dojme skuqet e këto dyja, i vendosim mrena, se s'kemi më ko fare. Op, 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 op. Na, po i vendosim. Kri dhe piper. Mendoj se është mjaftushë? Beza? Mjaftushë? Po, edhe pak fare gjethe, dhe pasaj shkojme e grim direkt me pak vaj. Edhe longën e limonit, hajt Irena. Po si përën të një këto, në herë. Këto shkopat. Këto shkopat. Këto shkopat. Këto shkopat. Këto shkopat. Super, hiqës, gati. Yes. Hupa! Tani direkte, miksojmë vezën me limon edhe krip. Edhe dhe shtosh pak fare vaj. Ndërko që skuqen. Kësaj. Pra, vash e vash, jepi. Të ndërko. E, Anisa, të grimë dhe të peso. Jepi, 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 jepi. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Nadja, po bëjmë një peso të mrekullushme, Nadja. Upo, majonezja. Po bëjmë një peso të mrekullushme. Bravo, stop. Nuk të një zonje, Nadja. O, i drito, zakonisht e bëjmë majoneze për 2 minuta, kemi bëve të për 1 minutë sot. Sot e dhe gjithë dhe majonezit. Unë dërko për peso këtu, pak fare vaj. Nuk nga dalë për që të në gjonim se e bëri që limisht që mos komunikonim bashkë. E thua, e? Irena, shpetë e oqë. Kam nga të të gjithë. Sa lëmë bërë ato andej. Anisa, unë dërko letë të zhjene pjatës, kam besim të ty. Pa tjetër, mërëva. Dërko për peso, një jeti pak fare djathin e grirë. U bom lamë. Hajde, Irena, mere luket. Minuti fundit.
Pa bla. Në 30 sekonda. Mushë këtë gjezë shpejt shpejt. Mushë, mushë, mushë pa papis. Nadia, to kanë bomba, po këtej kemi raketa. Mendova se sa duhet. Tu si më gjen 97-a. Më fala. Tam. Ti e pak. Ti paske si gjyde ato. Si gjyde tash për bër pis. Gota pello kemi një ditë grotë, ti jamë ndjen grotë, ti shkrihet dhe djathi Nadias para se ta shijoj dhe këtu vendosim salcën e borzilokut që kemi bërë si wala, si re, sepse është me vërtet e këndshme dhe fryr goxha. Je! Çfarë do të jesh me vonë Sunday? Ku? Ja. Bomba fundit. Ja, edhe dy dek duke salca. Dhe ja ku e kemi. Wala la. Bravo. Me që gjithkohës më arrini shumë afër, tani u largova. Tani u largova dhe ke frikë bomba të mos pecash. Po, ba, mos... E, kripo i hedhene? Jo. Djath. Tjesh për... E, të andesit i... Bukura. E në bukurat e dyja, vese... Se di, unë jam losë. Nadia, të andesit fitilin apo jo? Po të ashin... Valaj fitil, ka mos të ske. Prit edhe i qik, prit. Pas publiciteti, qikojmi se kush do fitoj këto pjatë mrekullueshme. Bombat apo raketat? Shikojnë të dyve. Raketat, raketat! Hopla! Ja pra ku jemi pas publicitetit. Tani da lem Nadjës dorë. Nadja, do fillosh me raketat dhe me bombat. Nuk e di se un fitilin këtu. E nezi fitilin. Tandes, ha? Prit, drejtoja pak. Këtë do provosh për para? Këtë do një jume? Raketat dhe bombat. Apo granatat? Po në gjo, ma marim ma... Bombat. Për para ato. Me to? Oke, se raketat... Ato bombat që po na flasin do njëra. Me raketet do të fluturojmë duket. Se raketet fluturojmë. Eja këtej, eja këtej. Mos e prit mene se ku shkoni pari zakonisht unë vetë. Shkoni, shkoni. O, zot, një pezake që pa më shërben mua, një bukuroshe. Ullu të ashtë i pramojmë. Pra jo i kemi, kemi bomba me patatë që thamë. Ta shë jam petla këto, që jam? Bomba janë këto. Këto janë. Jemi në komo dërë në Nadja, e që thamë petla, për i thamë bomba. Petlat e bombat hajnë me duar. Me duar do t'i ha. E në gjynë. Kremi dhe jeni gaz. A mos dukeni shumë e mua bete dhe shqip, pravoni recetën, se është dhe radhe jonë. Mos dukeni si demodek shu, jo. Absolutisht jo. Për kundrazi. Edhe princesha anglisë hajnë me duar ato petlat. Do t'i japë lezet gjithë popullit shqiptar. Që t'a hajnë këto bomba, ka që bukër. Fantastika. A ta lujnë që i bombër? Bak farë aty se kremi jep preski edhe jep shumë, shumë, shumë. A man se unë vdes për jeshillikun. Që ka salës tjetër. Pa në ke jetuar 150 vitet i Nadia, e bëtë që Highlander. Nuk vdes kur. Edhe sa të vazhdojnë, më të së kam njështë. Si janë, Nadia? Si bombë. Pejtë, pejtë, se kemi edhe tonët neve. Po mirë, mësë mu shumë barkun, e në lefën edhe neve. Ka mozaile që shkrijet edhe për shumë t'jepa të aromën e këtshme. Por mos i bëjmë lajk a shumë kësa fjate, se flet vetë. Mos e majk, tu se... Po hongra, këtë unë një javë zuhet hama. Eja, se i hajmë vetë të një këto bomba. I ka hajmë vetë. Irena! Për recetën e intritit dhe anisës, bomba me patate u deshën. 400 gram patate, 200 gram miel, 16 gram maja bire, një vezë, përmbushja në deshën, 100 gram proshut e pjekur, 100 gram mozarella, rigon, bërzilok, vaj për skuqe, krip dhe piper. Nadia, absolutisht. Edhe në gjeze e ke majonezën. Ha, tani qime pak, të kavisht e, e të janë mbushja e mozarella, do e lyshtua dhe krop të e përmosht. Njësoj, mos ja të bombat, po vetëm se këto janë si gjyle, themë. Provoje. Yeah. Kujdes nga raketat, Nadia. Se di, patate për patate, po. Kur me ndohet e zhjën shumë e mjetë. Shpip që t'ikon, Nadia, gjithë frikë. Ke frikë që mos fitosë sot? Po, kam frikë. Ke frikë. Që ka frikë, gota? Ke frikë që do fitosë, apo? I ki bërë presion gotës. Asë në qizë. Unë atë e dua shumë, ajo është edhe di e bëri shumë të mirë. Sot e paske qarë. Po me gjitha të, mereni me vete, shkoni ati, se unë po hongra gjithë të gjyre që kini prurë. Ka një të janë vetër, hajde. Dhe të bashkë pak djetë. Da një ka e momenti i më vërtetës. Faleminderit. Për recetën e Alfios dhe Irenës, shishkeba patate shudeshën, 200 gram galet, 100 gram miel, 100 gram djathje të mosur,
100 gram pancet, 4 patate, 3 luk nisështë patatesh, 3 vez, 2 luk nisështë patatesh, 1 luk vaj ulliri, 1 liter vaj për skuqe, shkop për shish kebab, krip dhe piper. Nadia, ka në momenti i të vërtetës, Ani. E vërteta flet vetë. Unë nuk do të asgjas shumë, vetëm se pra, kaq po ju them, si kur të kishte pas një qik krip më shumë ke Irena, nuk do e fitojshit juve. Ju e keni fituar, vetëm se keni një qik krip më shumë. Irena, vetëm ke kripa, se shijet i kishit të dyja të mërkushme. Ore, unë krip në dhe ke brumi? Jo. A i keni edhe krip? Jo, po më jo. Jo. Se mame. E, Irena, detajt e vogla... Bëjnë diferencën, ka problem. Onë ju rojë sukses në dy palve. Shumë, shumë e mrekullueshme, falemderit. Po, ju lumë shimë duar në dy palve. Irena nuk do mërzite. Anisa është e gëzuar se fitoj sot, por sfida këtë gjëra ka. Falemderit. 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 Dhe osaroni nesër në 12:30. Do të ditë, ka hëna dhe të premten, dhe ne ju presim të gjithmonë. Kemi shqitim të moral. Ciao. Mirë pafshim. Ciao.